Lavdrimet dhe falënderimet I takojnë Allahut krijuesit të gjithësisë. Atë falenderojmë dhe prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë cilin në uzon Allahu subhanahu wa taala në rrugë të drejtë nuk ka kush e lajthit, dhe atë cilin e largon nga kjo rrugë nuk ka kush e drejton. Dëshmojmë dhe deklarojmë se I vetmi I cili meriton të adhurohet me meritë është Allahu, dhe se Muhamedi është rob dhe dërguari I Tij. Fjala më e mirë është fjala e Allahut të lartësuar. Udhëzimi më I drejtë është udhëzimi I Resulit sallallahu alaihi wasallam. Gjërat më të këqija janë ata të shpikurat. Çdo shpikje është risi, çdo risi është humbje dhe çdo humbje përfundimi I saj është zjarri I xhenemit. Të nderuar besimtar, keni frikë Allahun dhe largonu nga padrejtësitë, sepse çdo ditë jemi dëshmitar që ndëgjojmë për përfundimet e zullumçarëve, se çfarë dëshkimi u dërgon Allahu atyre dhe familjeve të tyre. Andaj këto pamje vëllezër, le të mbesin mësim për ne, dhe dijeni se I lumtur dhe I shpëtuar është ai I cili merr mësim prej të tjerëve. Të nderuar besimtar, padrejtësia ndahet në 3 lloje. Lloji I parë I padrejtësisë është padrejtësia mes robit dhe Zotit të tij, e ajo është shirku. I madhi Zot po thot në Kur'an: Inne shirke le dhulmun adhim. Pa dyshim, idhujtaria është një padrejtësi shumë e madhe. Këtë lloj të padrejtësisë, o vëllezër, Allahu I lartësuar e fal vetëm atëherë kur robi ngritet me pendim të sinqert karshi Zotit. Por në rast se robi vdes pa u penduar për këtij mëkati, Allahu nuk do t'ja fal asnjëherë në ahiret, sepse Allahu po thotë: Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi. Vërtet Allahu nuk fal që të adhurohet dikush apo diçka tjetër veç Atij, në surën Nisa ajeti 48. Lloji I dytë I padrejtësisë, o vëllezër, është padrejtësia që e bën njeriu vetvetes me veprimin e mëkateve, duke e përjashtuar këtu shirkun. Në këtë rast, o vëllezër, njeriu është vetë shkaktar për fitimin e zemrimit dhe dënimit të Allahut ndaj tij. I madhi Zot po thot në Kur'an: Ja ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O ju që besoni, ruani veten dhe familjet tuaja nga zjarri. Surën Tahrim ajeti numër 6. Ky lloj I padrejtësisë, o vëllezër, është nën vullnetin e Allahut subhanahu wa taala, nëse don Allahu e fal apo e dënon. Sepse I madhi Zot po thot në Kur'an në surën Nisa ajeti 48: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Vërtet Allah nuk fal që të adhurohet dikush apo diçka tjetër veç Atij, por gjuna tjera më të vogla I ja fal kujt të doj. Të nderuar besimtar, lloji I tretë I padrejtësisë është padrejtësia e cila bëhet mes njerëzve. Pra, padrejtësia që bëhet mes njëri tjetrit, dhe pikërisht, o vëllezër, kjo është edhe hutbja jonë e sodit. Pra, padrejtësia mes njerëzve, ku I cenohet e drejta e njeriut dhe I cenohet shenjtërimi dhe gjaku, nderi dhe pasuria. Të nderuar besimtar, ky lloj I padrejtësisë nuk falet përveç se kur don ta fal ai që është bërë padrejtësi. Në rast se I dëmtuari nuk dëshiron që t'ja fal keqbërësit, atëherë dijeni se keqbërësi do të dënohet në dynjë dhe në ahiret. Të nderuar besimtar, ka ardhur hadithi tek Imam Muslimi nga Ebu Hurajre se I dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: do të hakmerreni ditën e Kiametit me zveti, pra keqbërësi do t'i kthej padrejtësitë me dhurimin e të mirave tek I dëmtuari dhe do t'ja marrë të këqijat e tij, derisa edhe kafshët do të hakmerren me zveti. Ndërsa në hadithin e Ebu Hurajres, të cilin e ka nxjerrë Imam Muslimi dhe Buhariu, I dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kush I ka bërë një padrejtësi vllau të vet në nderin e tij apo diçka tjetër, le t'i kërkoj falje atij për sot, para asaj kur nuk do të ketë dinare as dirhem. Por nëse nuk do të ketë vepra të mira, atëherë do t'i merren mëkatet e të dëmtuarit dhe do t'i jepen atij që ka bërë zullum. Të nderuar besimtar, hadithin tjetër të cilin e ka nxjerrë Imam Muslimi transmetohet te Ebu Hurajre se I dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: a e dini kush është I falimentuari? A e dini kush është muflisi? I than: I falimentuar te ne është ai I cili nuk ka as para as mall,
Tha pejgamberi i Zotit, i falimentuar i ummetit tim është ai që vjen në ditën e gjykimit me namaz, me zeqat, me agjërim, dhe vjen me mëkatin e sharjes së një personi, me shpifje të njëri tjetrit, me ngrënien e pasurisë së një tjetrit, me gjakderdhjen e një personi, me rrahjen e një tjetri, kur t'ju jepet atyre prej veprave të mira të këtij, dhe nëse harxhon mirësitë e tij para se t'u paguën borxhet, atëherë o vëllezër do të merren prej mëkateve të tyre dhe do t'i ngarkohen këtij, pastaj ky do të hidhet në zjarrin e xhenemit. O ju musliman, nuk lejohet marrja pasurisë së muslimanit përveç se me lejen dhe me dëshirën e plotë të tij. Shenjtëria e pasurisë së muslimanit është e barabartë me shenjtërinë e gjakut dhe nderit të tij. Prandaj nuk të lejohet marrja pasurisë dhe banimi në shtëpinë e tij pa lejen dhe dëshirën e tij. I dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po thot, kush bën zullum, dhunë, padrejti, presion psiqik, sa një pllëm toke, do të jetë i ngarkuar me 7 fishin e saj në qafën e tij, që do ta mbar ditën e Kiametit. Disa prej njerëzve o vëllezër mendojnë se gjykimi i sundusit apo i gjyqtarit në favor të tij kundër vllajt vet musliman i ja jep të drejtën që t'ja merr pasurinë apo t'ja largon vetës përgjegjësinë e marrjes së asaj pasurie. Ky është një gabim i madh. Gjyqtari o vëllezër është njeri i cili mund të gabon dhe t'ja qëllon, por ti në rast se e din se nuk je meritor për atë pasuri, detyrohesh të largohesh prej saj. Ky është i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili ju thoshte njerëzve, vërtet unë jam njeri, ju në konfliktet tuaja më drejtoheni mua. Është e mundshme që ndonjëri për jush është më i aftë që t'i shtrojë argumentet e veta dhe unë të gjykoj në dobi të tij, sipas asaj që kam dëgjuar. Thot profeti i Zotit, andaj kujt ja shqiptoj të drejtën e vllaut të tij, vërtet ja kam shkëputur një pjesë të zjarrit të xhenemit. Të nderuar besimtar, ky hadith është për argumenteve më të qarta se gjykimi i gjykatësit nuk e bën të ndaluar në halal dhe nuk mundet të jetë arsye për zullumçarin që nëpërmjet këtij gjykimi të arsyeton marrjen e pasurisë së huaj. I dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po thot, kush e pa di tjetrin në të kotë dhe ai e din se padia e tij është e kotë, do të jetë Allah i zemruar me të derisa ta largon atë padi. Të nderuar besimtar, zullumçari i cili fshihet pas kësaj perdeje, po t'ja kishte marrë do kush pasurinë e tij me të njëjtin pretekst, do të kërkonte prej gjyqtarit të ripërsëris edhe njerë rastin dhe ta rishikon edhe njerë çështjen e tij dhe do ta shifshe atë duke ngritur zërin kundër atij që i ka bërë padrejti. Prandaj, o vëllezër, keni frikën e Allahut dhe frikësojeni padrejtisë me të gjitha llojeve të saj dhe dijeni se padrejtia ditën e Kiametit do të shumëfishohet. I madhi Zot po thot në surën Shuara në ajetin 227, sigurisht të padrejtët do të shohin se në çfarë mundimi do të kthehen pas vdekjes. Pra do të jetë një llogari e rrept e tyre para Allahut subhanahu wa taala. Përfundimi i zullumçarëve vëllezër është përfundim i keq dhe dënimi i tyre në ahiret është me zjarr të xhenemit dhe Allahu u kërcënohet me mallkim dhe me dënim të dhëmshëm zullumçarëve dhe njerëzve të padrejtë. I madhi Zot po thot suratul Hud ajeti 18, mallkimi i Allahut qoftë mbi të padrejtët dhe dijeni se i madhi Zot kur e mallkon dikën, ai e largon nga mëshira e tij. O ti njeri i padrejtë e keqbërës, mos mendo se Allah nuk do të hakmerret dhe nuk do të dëshkon për ato padrejtësi e dëme që u ke bërë njerëzve, të cilët nuk zgjohen në mëngjes vetëm se të zemruar prej teje dhe nuk flen natën vetëm se duke bërë dua kundër teje. Dije se duaja të dëmtuarit ngrihet mbi qiell dhe me saj dhe me sallat nuk ka hijab perde. Duaja atij që është bërë padrejti është e pranuar te Zoti, siç ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasalam. Mirë për ata që bën padrejti o vëllezër, ata janë të humbur në dunjë, ndërsa në ahiret i pret dënimi dhëmshëm. Për ta o vëllezër do të ketë vetëm se dënim dhe dënim.
do të pendohen prej veprave të tyre, do t'ju kujtohen pa drejtësi dhe dëmet që a bënin vëllezërve të tyre në këtë dunjë. Mirë po ky pendim do t'jetë shumë i vonuar. I Madhi Zot po thot në Kur'an, në surën Ibrahim ajeti 42, mos mendo kursesi që Allahu nuk e vëren atë që bëjnë keqbërësit, ai vetëm u ashtyn dënimin atyre deri në ditën kur sytë e tyre do të zgurdullohen nga tmerrët që do t'i shohin. Pra të Madhit Zot nuk i shpëton asgjë. Të nderuar besimtar, e them këtë që të dëgjuat, kërkoj falje për veten dhe për juve, aty ku e kemi qelluar nga Allahu na shpërblen, edhe aty ku kemi gabuar nga vetvetja jonë dhe shejtani, i Madhi Zot na fal.